Lugina e Preshevës vazhdon të mbetet në qendër të vëmendjes në agjendat e brendshme dhe ato ndërkombëtare. Luftimet e djeshme në Rahovicë dhe në fshatrat përreth ishin më të rrepta dhe më të përgjakshme gjermetani. Tërheqja UÇPMB-s nga Rahovica ishte bërë në bazë të një marrëveshje të arritur edhe nga ndërkombëtarët. Aty ishte tradhti si nga faktori ndërkombëtar, cilët njëkohësisht edhe kanë vëzhgust aty. Po nga forcat serbe, do të thonë, nuk ju përmbajtën asaj marrëveshjes. Edhe në të ardhmen, këso farë marrëveshjes nuk do të vinë shprehje. Tash luftëtarët tanë, lirisë, jemi në pozicion edhe do të mbrojmë çdo pllant tokave tona. Jemi sija speciale e ushtrisë lirimtare, e ushtrisë lirimtare. Përkundër të gjitha dezinformatave të përhapura për gjoja thyrjen e forcave të ushtrisë lirimtare për Preshevë Medvegje Bujanovc, ekipi ynë në orët e pasdites qëndroi në pozicionet e tyre dhe vërejti gjendje mobile në pritje për t'ju kundërvend çdo sulmi eventual. Pisi kum dalë për një ditë, kum dalë me gjallin tem, edhe kum ditë që i vritë me jasi, veç për liri, për troje tona, me luftue, edhe pse vritë me na, a pet pusë në më teri të alirojmë, për duarës nuk e lishojmë. Nga malet e Karadakut të Preshevës, ushtarët të UÇPMB-s përcëllën për në shtëpinë e fundit në Zhegër të Gjilanit, komandantin e batalionit Shaban Ukshinin, që mban të Nofkën Terri dhe Sami Ukshinin Qingji të vrarë dje në Rahovicë. Që u konun i vendost për këtë dhejë me dhonë jetën. Në mbrojtje të Rahovicës kanë rënë edhe Shaban Shahini e Agim në Gjipin nga Rahovica dhe ushtarë Mithatin nga Strezovci. Kalimi kufomave në kufi me Kosovën u bë pas disa pengesave. Po sot, në kufi me Kosovën, 25 pjestar të UÇPMB